Në kuadrin e aktiviteteve kulturore, artistike dhe promovuese që organizon her pas here Bashkia Lezhës për pushuesit e Bregdetit të Shëngjinit, këtë herë shetitori Azef Plumi kishte të ftuar vëllezrit tan artistë bujanosit nga Lugina e Preshevës. Drejtori i turizmit dhe kulturës Ronaldo Gjani shprehet se këto veprimtari ideohen për të dhënë pushuesve turistëve të plazhit të Shëngjinit më shumë mundësi arktimi dhe njohje të kulturave tona. Në shëtitorën Shëngjinit realizohet aktiviteti e shtuna në fest, është bërë tradit kë loj aktiviteti. Bashkia Lezhë ka realizuar këtë mundësi për t'i dhënë turistave një mundësi argëtimi më shumë. Ne kemi alternuar këtë shtune me disa loj aktivitetesh. Në aktivitetin e tituluar Bujanosi në Shëngjin, ansambli shoqënisë kulturore artistike Shqiponia shpalosi trashëgiminë e pasur kulturore me folklorin, instrumentet e vjetër kordofon shqiptar si lahuta, me këngën, muzikën, vallën, kostumet tradicionale dhe zeje. Piktoria Leoneta Abdyli ekspozoi punimet e saj në pikturë me veshjet popullore ku spikat originaliteti dhe frëma kombëtare. Aranit Ibrahimi, aktivist i shoqatës Medoka për Rinin dhe drejtori i shtëpisë së kulturës Bujanos, Jetmir Ismaili, tregoi më në detaj për aktivitetin dhe bashkëpunimin me Bashkinë Lezhë. Vitin e kaluar e kemi mbajtur me Dvexha në Shëngjin, si vjet e kemi Bujanovçi në Shëngjin. Pra, këto edhe kësaj radhe do t'i promovojmë vlerat kombëtare të asaj treve përmes ekspozitës, përmes valleve, përmes këngëtarëve. Pjesëmarrësia nga ajo anë. Sot kemi ardhur për të preferuar aktivitetet kulturore me ansamblin Shoqërinë Kulturore Artistike Shqiponjat nga Bujanosi, me piktorën Leoneta Abdylin, me punimet e saj, me punimet artizanate dhe shprej një falimderim shumë veçantë do të thotë për Bashkinë Lezhës që na ka ftu ne si qytet preferojmë do të thotë këtë qytet. Dhe shpresoj që aktiviteti i radhës do të jetë në Bujanos, do të quhet Lezha në Bujanos. Gazetarja Mimoza Abrazhda, përfaqësuese e zyrës së shoqërisë civile me Dvexha jonë në Prishtinë, theksoi se promovimi i vlerave kulturore të Bujanosit është domosdoshmëri e ndihmës që duhet t'i japim krejt Luginës së Preshevës me problematikat që kalon. Dihet që komuna e Bujanosit është një komunë pak në vështirësi, sepse është komunë me pjesë si që shuhet dhe Kosova Lindore, Bujanoci, Preshevë dhe Medvegja janë pak problematik se janë me popullsi më të madhe serbe. Po këto shqiptarë nuk i ndalon asgjë. Falenderojmë gjithashtu edhe Bashkinë e Lezhës, Shëngjinin mikpritës, të cilët çdo vit po e shtojnë edhe më shumë aktivitetin me Luginën. Aktivitetet e tilla të Bashkisë Lezhë me fokus kryesor promovimin e artit dhe kulturës po mirëpriten nga pushuesit e shumë vendas dhe shqiptar të Kosovës, Medvegjës, Bujanosit e krejt Luginës së Preshevës, të cilët këtë sezon turistik kanë mbi populluar plazhet e Bregdetit të Shëngjinit.